A e keni vrejtur sa shpesh një gotë çaj na ngroh ditën? Po imagjinoni tash nëse përveç ngrohtësisë, ajo gotë ju sjell edhe një super shpërblim. Sot jam këtu për t'ju treguar për lojën më të bukur të këtij dimri. Emona Brand, emri që tashmë e lidhi me traditën, cilësinë dhe shijen e vërtetë të çajit, ka lançuar lojën shpërblyese me çajin e zemrës. Ideja është shumë e thjeshtë. Çdo paketim i blerë i çajit të zi Emona është një mundësi e re me fitu. Shpërblimet janë prej atyre që secili prej nesh kish pas qef me i pas. Duke fillu prej pakos të çajit Emona, e pastaj tek iPhone 17, Apple Watch, trotinet elektrik, para cash, edhe kupon për derivate prej 50 euro. Sa ma shumë blerje, aq më shumë shanse për me qenë një nga fituesit. Edhe pjesëmarrja është krejt digjitale dhe shumë e lehtë. Thjesht hyni në luajmezemër.com, plotësoni emrin, mbiemrin dhe numrin e telefonit, pastaj ngarkoni foton e faturës ku shihet blerja e çajit të zi Emona dhe kaq. Regjistroheni automatikisht në lojë dhe merrni menjëherë mundësinë për të qenë fituesi i radhës. Emona Brand ju uron fat dhe ju fton të shijoni çajin me zemër.